Këto shtëpi dhe ky vend mbushin një hapësirë të kësaj toke. Banorët e këtyre viseve jetojnë me probleme të njëpasnjëshme, të prekur thellë nga pësimet e tyre të shumta. Në mesin e këtyre banorëve jeton në këtë shtëpi shpresimi, vetëm me nënën e tij. Babai i tij u radhit në librat e historisë si dëshmor në luftën e fundit, ndërsa vëllau i u zhduk pa asnjë gjurmë. Nën Fatimja mbeti vetëm me një pamje në këtë botë, me sytë e birit të saj të vetëm shpresimit, i cili për shkak të varfërisë përpiqet të sigurojë në forma të ndryshme plotësimin e nevojave ekzistenciale të familjes. Zgjohu birin, muezini thërret e zanin, është koha e sabahut, zgjohu. Nën, lutem vetëm o pak të flej. Jam i lodhur. Zgjohu birim, më i mirë është namazi se sa gjumi. Më dëgjo të lutem. Mirë, më falë. Ja, zgjohu. Edhe mua më dhimbës është të zgjoj nga gjumi, por më shumë më dhimbës është të shoh dënimin e Allahut mbi ty. Ti je shpresa ime. Sikur ta shija një të keqe mbi ty, me tërë mundësinë time do të mbroja. E kështu po mundohem të mbroj edhe para Allahut në ditën e llogarisë. Jo rastisht ta vura emri shpresim, se sikur kisha parandjenjen se do t'jesh shpresa e vetme për mua. Heja birë të falemi.
Jam nga një kafshat buk, biro. Nën, Ulla, unë do të ashtroj bukën. Mirë, birë. Të jam bërë barë rëndë. Kujdesi dhe lodhja jote më mërzit shumë. Nën, të lutem, mos fol kështu. Kjo është dhurat prej Zotit që unë të kujdesem për ty. Dhe kam fatin që ty të kam. Edhe pse babaj nuk arrita ta njoh, por shpresoj se unë, ti dhe babaj do të takohemi së bashku në xhenet. Atëherë ta njoh babajin tim. Nën, më duhet të shkoj të punoj diçka. Të lutem, mos u mërzit dhe vetë u pusho. Do të rregulloj të gjitha pasi të kthehem. Merë, biri em, do të lodhesh dhe do të kesh nevoj për bokë. Mirë, nën, do ta marr. Ulla e mbarë, biri em, Zoti të ndihmoft. Të falenderit, nën. Droni, kemi prodhimet mira. Garancion disa vjeçar. Çmimi është 8 i volet, që më japi madhe dhe me kredi. Jo,
Unë nuk jam interesuar për të blerë diçka. Jam duke kërkuar punë. Për këtë më ndërpleven nga puna? Mirdita, zonë. Zënjush, Me falni, mos keni nevoj për ndonjë punëtor? Kam shumë nevoj të punoj dhe s'po mundem të gjej punë askon. ja, ta liroj vendin tje? Tër ditën më keni lodhur me këto llafe, po çfarë t'ju bëj unë? Me falni. Mirdita. Mirdita, zonë. Urdhënoni? Jam i papunë dhe erdha të lajmërohem këtu, mos vallë keni ndonjë vend pune të lirë. Tani të regjistroj. Tani do të regjistroj. Sapo të vi rolla do të punësohesh. Faleminderit shumë. Emrin? Shpresim Bytyqi. Shpresim Bytyqi. E keni numrin 12204. Tër këta do të punësohen, mandej pas këtyre unë? Mos më pengo më shumë, edhe ashtu jam mjaft të nxënë më punë. O Zot, a thua do të ketë punë ndonjëherë për mua. A mërzitën a? Jo, biri jem, a u lodhe ti? E ja, futëm në brenda. Nuk më dukesh mirë. Çfarë ke, biri jem? Është e vërtet, nani. U lodha shumë. Tër ditën kërkova punë dhe s'munda të gjej askund. Mos së bë merak. Ai i cili na ka krijuar, na ka përcaktuar edhe furnizimin ton. Po ponën, por ai duhet kërkohet. Nën, kam vendosur që të shkoj dikun jashtë vendit për të punuar. Apo do t'ja bëj disi. As mos mendo për këtë, biri jem. Ne edhe ashtu nuk jemi shumë antar. Nuk kemi shumë nevoja. Nevojën më të madhe kemi adhurimin ndaj Allahut. Shëqyr prej Zotit këtë e kemi, e të tjerat na sillen birë. Po ponën, por të gjithë njerëzit sa po e mësyen këtë rrugë, ja dolen qëllimit. Ata lanë diken në shtëpitë e tyre. E ti më ke vetëm mua. E unë të kam vetëm ty. Me plot dëshirë do ta pranoja vdekjen. Se sa të jem larg syve tu. Nuk më duhet pasuria pa ty. Ti e buka, uji, ajri, ti e jeta ime. Andaj, mos më lë vetëm. Më kujtohet kur vdiq baba yt,
si kur fjallet dilnin nga gjuha e tij. Për këtë, ta kam thënë edhe disa herë, ta lash emrin shpresim, sepse tër shpresa më mbetin e ty. E pas gjithë kësaj, ti do të më lësh vetëm? T'lutem biri im, mos! Ej, nën, unë shpejti do të kthehen, e tani do t'jetë me mirë edhe për ty, edhe për mua. Me lejen dhe dëshirën time, nuk do të bëje një gjë të tillë kur. Spaku, derisa unë t'jam gjallë. Nën, unë veç kam vendosur për këtë. Po thuaj se më erdhi koha të nisem. Më duhet i marr disa gjëra të nevojshme për rrugë. Mos shko, mos ma kthe shpinën birë. Mos shko, mos ma kthe shpinën birë. Mos shko, mos ma kthe shpinën birë. Mos ma kthe shpinën birë. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Qohë më shpejt, do t'na bëj një të keqe. Baba, çfarë po ndodh? Gjithë dhe rrepullas për dërshinjë, më shpejt! A ty të ras politik, baba! Ja tregojmë në qefin tani. Ndim! Hajdan! Ndim! Hajdan! Qa ka ndodhë? Qa ka ndodhë? Qa ka ndodhë? Po kanë hyjojnë atë burë, s'ko përshtema i sonte. Me duket, xhamia është e hapur dhe namazja atit veç është falur. E gjetëm, është në xhami. Jo, s'është mundur vjedhësit të hyjnë në xhami. Është mundur, është pa vjedhur dhe është futur këtu për të mos të zbuluar askush. Çfarë thua? Është kë? Po, kë është ai. Ta kapi. Ta presom së paku të del nga xhamia. Mos shko, mos ma kthe shpinën birë. More vjedhë si keq. Më ndonë të vjedhësh e mandej të falësh. O Zot,
çfarë po ndodh? Asgjë s'po kuptoj. Tani do t'i kuptosh të gjitha. I punë. Të gjithë në këmbë. Emri, Shpresim, mbi emri, Bytyqi, datëlindja, 6 dhjetor 1987. I pandehur, ke bërë një vepër ilegale, tentim për vjedhje. Pas aktit, ke keq përdorur xhamin si institucion i shenjët. Je fshehur në të, duke i mashtruar njerëzit, duke u bazuar në ligjet vendore. Me lejën dhe dëshirën Dënoheni për 2 vepra penale. 1. Tentim për vjedhje dhe 2. Për mashtrim. Në bazë të nenëve përkatëse, dënoheni me 3 vjet burg. Përveç kësaj, ke të drejtë ankese brenda 15 ditëve. Ju lutem, merreni dhe le ta shijoni dënimin. Nën. Nuk të dëgjova dhe më ndodhi të jem prapa grilave. Me lejën dhe dëshirën time, nuk do të bëja një gjë të tillë kur. Spaku, derisa unë jam gjallë. O Zot, unë vërtet kam bërë gabim të madh ndaj nënës sime. Të lutem më fal. Më fal. Më fal. Urdhra. I nderuari gjykat, i sapo dënuari, Shpresim Bytyqi, ka bërë ankesë lidhur me dënimin e tij. Urdhra. I nderuar i gjykatës, unë me të vërtet asë nuk kam vjedhur kur dhe asë që kam tentuar të vjedh ndonjëherë. Njerëzit e lagjës me kapën gabim, ndoshta jo përngjava në dikë. Unë jetoj vetëm me nënën time. Lufta më mori çdo gjë. Bile nëna shpesh më thoshte, ta vura emrin Shpresim se je shpresa e vetme për mua. U mundova të kujdesem për nënën. Fillova të kërkoj punë, por s'munda të gjej askund. Vendosa të dalë diku jashtë vendit. Më thanë se do të mund të punosh. Rrugës e dëgjova ezanin dhe derisa arrita, xhamati dolin nga xhamia. U fala vetëm. Sa po dolen nga xhamia, më kapën dhe s'mund të thoja asgjë. Dhe ky dënim më erdhi jo se unë tentova të vjedh, por nuk e dëgjova nënën time. Ajo nuk më dha leje ta merrja këtë rrugë, sepse nuk mund të jetonte pa mua. Andaj, mos thuaj se kështu dënohet ai i cili tenton të vjedh, por thuaj se kështu dënohet ai i cili nuk e ndëgjon nënën e vet.
thjeshtja juaj ka qenë pranim i veprës për të cilin jeni akuzuar dhe dënuar. O Zot, ruaje këtë djalë dhe nënën e tij.